Zoti Shika, si para qitet situata në përfasoneri, tashmë që është përhapur edhe COVID-19 në vendin tonë? Tani, e vështirë është sepse sot është e vështirë të vish në shtëpi. Sot është e vështirë që të dalësh, të bësh pazarin, të blesh bukën, jo më që të punosh. Pa diskutim që ne punojmë në kushte të vështira. Por kjo nuk do thotë që të ndërpritet puna, ndërpritet zinxhiri ekonomik i Shqipërisë, sepse përndryshe ne do na presi një pandemi ekonomike shumë shpejt. Ne nuk jemi shtet i pasur që të kemi rezerva dhe këto rezerva të shfrytëzojmë me muaj të tërë. Ne jemi shtet i varfër dhe ky shtet i varfër kërkon më shumë sakrifica se sa i shteti i pasur. Prandaj dhe ne duhet të vazhdojmë punën, jemi pacient për këtë. Po ka pasur shumë raste në përfasoneri të infektuar me COVID-19. Pse ka ndodhur? Nuk janë respektuar këto masat e sigurisë apo çfarë ka ndodhur që kemi raste të vazhdueshme? Po, unë duhet ju që kujtoj juve që në fasoneri punojnë si të kalojnë vetëm 8 orë nga 24 që ka dita. Askush nuk e di se çfarë ndodh në ato 16 orë të tjera. Kjo është e parë. E dyta, po të marrim nga pikpamja statistikore. Ne kemi pasur pije më saktë. Ishën 3 ushtarë që ishën të infektuar nga 500 ushtarë që ka gjithë Shqipëria. Po fasoneri që ka 70.000, po të ndjekim të njëjtat raporte, duhet ishin të cëmur me mira. Kjo nuk do të thotë që neve nuk kemi kujdesur për kushtet, por kjo është situata dhe mos harroni dhe i gjë. Ne, si gjithë Shqipëria, po ripërshtatemi tani me kushte të reja, sepse nuk jemi mësuar që të punojmë në këto lloj kushte. Kështu që edhe kjo ripërshtatje kërkon një farë kohe. A më kuptoni? Tani ne do ta kalojmë bashkërisht këtë gjë apo do gjejmë armiqtë dhe fajtorët për këtë situatë? Se duhet ta ndajmë këtë gjë. Jo se do ta kalojmë bashkërisht, ne duhet që të përcaktojmë bashkërisht se si do ta kalojmë këtë, në mirëkuptim të plotë me njëri tjetrin. Në qoftë se ne do rrëmojmë për të gjetur armiqtë, atëherë kjo është një tjetër, por nuk e zgjidhet problemi. Po pse i kundërshtoni protokollet mjekësore të përcaktuara nga Ministria e Shëndetësisë? Ku qëndron problemi? Atëherë, ne nuk kundërshtojmë protokollet, ne kundërshtojmë protokollin. Ka pasur protokoll që quhej protokolli i gjelbër apo jeshit. Atë e kemi zbatuar që ditën e parë, sepse që i zbatushëm. Ky i dyti me 27 pika që doli, ku një pjesë dërmuese të tyre i ka të trashëguara nga protokolli i jeshit, prapë zbatohen. Por janë disa pika të pazbatueshme në praktik. Unë e kam theksuar dhe në televizion e tjera në gjithë intervistat e mia. Është një pikë që thuhet duhet të dezinfektohet ambienti për brenda tetorëve 2 herë jasht. Por ai dezinfektant që përdoret me atë cilësi dhe për qëndrim helmi që ka, është shumë i rrezikshëm dhe i parekomandueshëm po nga këta mjek që të futesh përpara 24 orëve. Atëherë si mund të dezinfektohet brenda tetorëve 2 herë? Kur pauza ndërmjet dy dezinfektime duhet të jetë të paktën 24 orë, pra është i paralizueshëm. Ti mundet që protokolli për i bërë gati dhe që do dali shumë shpejt për restorantet e pare dhe për turizmin lejon distancën 1.5 metra, 1.5 metra në kariga nga kariga në për restorante dhe në ambjent dhe pune me maska kërkohet rishtas 2 metra, sepse të protokolli vjetër që 1.5 dhe ne kemi zbatuar. Dhe e kemi zbatuar se është dhe kush teknik. Makina nga makina nuk mundet të ri më afër se sa 1.2, 1.3 metra. Kemi shtyrë dhe 23 cm dhe është okej. Por kur të vizitoni fasonerin, unë u a shpjegoj edhe në praktik pse aji kush ishte i realizushëm, 1.5 metra. Tani, Shqipëria po vete gradualisht drejti zhbllokimit e para. E dyta, protokollet similare me ne, pra të ngjashme me ne, to 1.5 metra, në Shqipëri flasim gjithë, ne na vjeti kush 2 metra. Tani ju e përkëteni këtë, kur je restorant pa mask, 1.5 metra që ka normal. Kur je në punë, me mask, duhet jetë 2 metra. Ma përkëteni, mi mbaso e ka mund nga bim, po ma përkëteni këtë. Pra këto kemi kundështuar ne. Tjetër që kemi kundështu, është që në autobuzët 20 vëndës duhet putën 10 vënde. Pra duhet të shpërdzojët për 10 veta, jo për 20 vëndë. I kemi thënë, ne nuk e disponojmë këtë plot. Ja ku është gjithë flota ndër qytetëse që po plegjum për një muaj gjysë. Vje në përdorim, do paguim para që punojnë si tanë në dy fashet orare, të vene të vinë nga puna në shpi si njerës me autobus. Po pse a logike është kjo? A normal është? Po pra për këto e kundështohet, pra për ta modifikuar në kushte zbatueshmërie, jo për të bërë një kodë që nga njëra anë thot jeni të lirë, për punuar dhe nga na tjetër ti nuk ke këtë liri për ta shpizuar, për të realizuar këtë punë. Ja, ju atë disa nga pika që ne kemi kontestuar. A janë për të kontestuar?
Do të ishte e mundur të punonit me përgjysmim stafi? Po ja, ju jeni në një ambient pune. Punon do ti, për shembull, me përgjysmim stafi? Janë disa vende pune që kanë vetëm një njeri. Qysh njeriu ne nuk mundet të përto. Ka disa vende të tjera që janë, të themi, një grup. Sepse, më zonjë nderuar, procesi teknologjik ka një kërkes të caktuar teknike, teknologjike, shkencore për të realizuar një proces prodhimi. Dhe në qofse deri për para koronavirusit, një proces, pra një produkt, realizoj me 20 apo 30 veta, edhe gjatë koronos, po kjo, realizohet po prapë me kaq veta. Nuk është se ne po e bëjmë këtë gjë për të thënë që jo, janë të pasbatushme. Pasaj, askush nuk ka thënë nga asë të protokolli që duhet të reduktojnë stafe. Kanë thënë të zbatojnë distancat dhe janë rritur pa argumentim distancat. Kjo është, por ata që do punojnë, ne i kemi zbatuar dhe që në fillim, nërmali i kishën mundësi që ka galuar me dy turne, duke reduktuar stafet në turne. Jo, stafet e diqosh njërë si shpi. Ne punëtorët i kemi asetet tona më të vyra, nuk mund të diqosh në shpi. E di lëmë parokë, si do mos në këtë situatë. Do t'ishte e mundur puna me doreza, sepse edhe kjo është nga pikat që keni ngritur si shqetësim? Ka disa procese pune, të cilat e lejojnë të dorimin e dorezës, po ka disa procese të tjera, dhe është pjesa me madhe procese të punë, që nuk e rekomandojnë dot dhe nuk e realizon dot në praktik punën me doreza. Nuk punojnë tek ne në kompjuter, pra të shtypin tastierat, dhe si e shtypet tastierën me pa dorez, apo me dorez, do shtypë është të njëtë gërma apo numra. Janë disa procese teknologjike të cilat detyrimisht duhet që topa apo lëkurat duhet të kalojnë në përmjet djeshmërisë të dorës. Që nga provimi temperaturës e deri të proceset e tjera, po së duhet të putem në teknikalitete të kësaj kategorie. Pra, nga ana tjetër, sigur se ka dhe profesionet të tjera që mundet punosh pa doreza, ne kemi shtuar në mënyrë të logjikshme dhe si pas kërkesa të kace, të gjithë elementet e zinxhirit të ruajtjes higjeno-sanitare për punojësit, duke futur dizinfektantët, alkoholin, sapunët likuit, e tjera me ratë. Dhe gjitha këto me shpenzimet tonë. Edhe punojësit e fasonerisë apo edhe ju vetë nuk është e një përfitue si paketës së parë, apo jo? Se të paketa e dytë jeni përfshirë disi. Jo, ajo është sqaruar që ne kemi qënë pjesë e paketës së dytë, dhe paketa e dytë janë vetëm punojësit, cilët janë larguar nga një periudhë datë e caktuar në një datë të caktuar, ata. Por edhe kjo ka shumë meta, sidomos përsa i përket derës, sepse unë ja do të bëj një pyetje. Thuhet nga data 12 deri në datën 10. 12 mars deri në 10 prill. Tani ata që kanë ikur në shtëpinë datë 11. E pse s'duhet ta përkujtoj? Po ata që kanë ikur në shtëpinë datë 11 mars, pse s'duhet ta përkujtoj? Prandaj kjo është një diçka e cila duhet korrigjuar, unë besoj do ta korrigjoj qeveria këtë gjë. Sepse duhet përfitojmë realisht ata që duhet përfitojmë. Dhe si ke ikur në shtëpinë në 9 mars, si në 12, është e palogjikshme dhe pa arsyeshme të mos përfitosh. Ne kemi bërë një kërkesë tjetër, të cilën e kanë bërë gjithë vendet e rajonit, pra nuk është e shpikur. Si unë alutoj për vendet e rajonit të Kosovën, Maqedoninë, Serbinë, pra këta që kanë të njëjtin zhvillim si ne, dhe të njëjtin nivel jetese si ne, ata kanë bërë këtë gjë. Çfarë njerëz që janë në Bordero, u ka dhënë pagën e 3 muajve. Kuptohet muaj për muaj, që të sqarojmë. Pra, dhe, kur të mbaroj pandemia, këtë i kemi propozuar dhe ne do bëjmë llogarit person për person, ekonomistët tanë, me specialistët e tyre të tatimeve apo të sigurimeve, kush ka qënë dhe kush ka qënë. Pra me fjallë tjera, sa realisht duhet përfitoj njëri, tjetëri dhe tjetëri. Këtë do bëjmë dhe vëndet e tjera, këtë kemi kërkuar dhe ne. Dhe kjo është më logike. Pra, kur me fjallë të shkurtuara, kur je në halë, unë po t'jap lekët para pakim. Çdo muaj. Pas 3 muaj që kjo mbaron, unë do ullë me do them, i ke merituar këto para pagim 3 mujor, apo ke diçka për të marrë më shumë, plotë si shë vërtet, po mundet kesh dhe diçka që të marrë shë më pak. Edhe kjo është mëse arsyç. Kjo është kërkesa jo në tek. Me gjithë këto kërkesa, dhe me thanë që ende nuk kanë gjetur një përgjigje pozitive për t'i plotësuar, a ju shtu njuve për të shkuar drejt vendeve të rajonit, për të levizur nga këtu, për t'a pezulluar investimin në vend? Dhe jo, biznesi është i lirë të bëj investime atje ku e mendon më të arsyeshme. Biznesi ka qenë i lirë për të bërë të lloj investimesh dhe para koronës dhe mbas koronës. Çdo biznesmen ka të drejtën e lirisë investimit të tij, sidomos në rajon. E sidomos në këtë rajonin ballkanik që ne e njohim më mirë dhe na njohim më mirë. Po pse jo dhe më tutje? Ne kemi
biznesmen suksesshëm që kanë investuar deri në Singapur, a e dini ju, deri në Afrikë të Jugut. Nuk mundet t'i ndalosh në Shtetet e Bashkuara pa diskutim. Jo mende vendet e rajonit që disa qindra kilometra andaj. Por un po ju a them prap, nuk është kjo zgjidhja. Zgjidhja është që biznesi shqiptar të kontribuojë në Shqipëri për shqiptarët. Dhe pjesa dërmuese e jona ka këtë mendim. Kjo është arsyeja që ne bëjmë kërkesa te qeveria jonë. Për ndryshe ne nuk do t'i bënim këto kërkesa. A keni vijuar me prodhimin apo keni pasur porosi nga jashtë për të prodhuar maska dhe doreza? Mund të flasim për ndonjë shifër se sa mund keni prodhuar deri tani? Ja, pyetja është e drejtë, po ju e kufizoni vetëm të dorezat, unë po ju them që... Kjo është me sakt, e kuptova, e kuptova. Kjo është me sakt, pa diskutim që kanë ndërmarrje që prej disa kohësh, themi mbi 2-3 javë, i e kanë ndryuar nga zori profilizimin e tyre historik, duke u profilizuar tashmë të këto veshjet mjekësore, po ju them me shumë sukses, kryesisht për tregun europian dhe atë italian. Sikur se disa të tjera janë duke adoptuar, por ama ne kemi një grup shumë madh ndërmarrësh, sidomos industria e këpucëve fashion, e cila është stopuar në mënyrë totale. Po ashtu dhe industria e tekstilit fashion është stopuar në mënyrë totale. Pra, ne aktualisht i kemi tre grupe ndërmarrësh. Grupi i parë ndërmarrjeve që është stopuar totalisht dhe që fatkeqësisht përkon edhe me numrin më të madh punojësve. Grupi i dytë të ndërmarrjeve që punojnë me gjysëm, të themi plus minus për hir të fjalës, me gjysëm kapaciteti, pra jo me kapacitet plot, dhe ndërmarrje të cilat po riaktivizohen në situatën e re, duke u orientuar drejt tregut aktual që janë veshjet mjekësore. Kjo është situata. Mund të flasim se sa ka qenë numri porosive nga jashtë për këto veshjet mjekësore apo ende është? Është e vështirë t'ua them, sepse po unë di që ne kemi mbi 20 ndërmarrje sot, kryesisht në Tiranë, Durrës, Fierë dhe Vlorë, që po punojnë pikërisht për këtë lloj trendi të ri që ka dalë pas koronës. Mbi 20 është ndjenin gjithë. Ju ndikoi juve rritja e eurës në nivel të papritur në fakt në 131, ju ndikoi pozitivisht në këtë situatë apo ishte thjesht artificiale dhe kalimtare? 131 ishte vetëm disa orë. Kështu që, por ishte disa orë. Më kupton, sepse sot është po në ato nivele historike, minimale që ka qenë më përpara. Dhe unë, në qofë se do mendimin tim, unë do mendoj që kjo euro do bjerë akoma më shumë, sepse shqiptarët do nxjerrin ku i kanë e ku si kanë kursimet e njerëzve të tyre që i kanë jashtëtit, do t'i thyen që t'hanë bukë në këtë situatë. Por, si do që t'jetë, ne nuk në ndikoj fare, sepse ne nuk kemi të ardhura prej 3 muajsh nga vendet që kemi punuar. Është ndërprerë me thik si puna, ashtu dhe dërgesat financiare, likuiditetet që ata kishën për detyrim, i paguanin për punën e dorëzuar ndër muaj.